se musliman për detyr e kanë të tanë. Kur ta fillojnë punën, bismillah me thanë. Matë fjalt madhe punët ata ti fillojnë, kur doherë prej Zotit, mbarvajtit kërkojnë. Mentarët kështu e përmendin Perëndin, mbarimin e çdo pune prej ati e din, jo veshtë mençmit, por dhe gjithë kreatyrat, pra krijesat mbar, shpresat e veta veç ka i kanë varë. Qysh mos t'i luten të madhit më shirus, regullusit të botës të vetmit kryus, dhe gazepin të madh e ka i dhul gjelal, por më shiren më djan e ka pa fjal, të madh poh e ka gazepin përmbys podesh, si kur si ka zhduk shumë kombe paranesh, me drejsit vet të keqes një dhan një ndëshkim, të mirës 10 fish dhe ma shumë jep shpërblim. Mjetët e përfushta dhe të padukshme me krejt, të zhdo pun e vet i kryon Zot i shenjt, pra në zhdo pun lypset themi bismillah, dhe në barim të saj, elhamdulillah, që ta kemi për herë në mend fjallën Allah, të mbarojmë të i thanë, la ilaha illallah. Se s'ka të adhurum tjetër përveç Perëndis. Në vetë veti është i lavdum e i Zotit gjithësis, një i Zot që ka qenë, gjithë një ashtë dhe do tjetë, pa filles, pa mbarim dhe pa të metë. Allahu e ka prej vetiu të qenë menin, nuk ka le prej kuj e Rabbul Alemin, kur nuk ishte hapsina as tok e qjell, si ishin yt e bukur as han e djell, si ishin arsh e kursi as lohi kalem, si drej mund të haja, gjennet e gjehenem, si ishin engjet, as ruhi, as gjin e gjan, s'kishte kurgja, s'kishte fare insan, dhe më thënë njerës, s'kishte fare insan, veç Zoti ka qenë dhe këta i ka kryu dhe këta thanë, la ilaha illahu, ajeti kuranor. Dhe këta thanë, la ilaha illahu, njësin Zotit ja pohon po çdo thërmi, prej smetash ja dëlirojnë vetën e ti. Me gjithë cilësit e plota ashtë i pajum, ka emnat më të bukur e i hajul kajum, Perëndis nuk ja përngjas në dënja kurkun, as në vetet, as në pun, as cilësi që s'kanë fund, vetë veti u qëndron, s'ka nevoj për vend, jo vesh për vend, pas për ndoj tjetër sen, or e më qas gjithësia për të ka nevoj, madhni e ti, s'munët mu kalëzu me goj. Mbi çdo gjë në Allahu është pushtet plot. As një send më të vocër s'ka kriju më të kotë. Shpirt e pa shpirt, gjithë shka është në qjell e në tokë, i ka kriju Zoti me vend e me qokë. Grimësat botnore vështrojt i kahdush, mjeshtrinat hynore kemi pa përfush, në mëndofshin pakës edhe në vehte tanë, do mos do të në shkoj goja, vetë për me thanë, ti e me i madhi o Zoti vërtet, në çdo far pik pamje, je një i patmet. Një ash një. Ska fare shembël e shok, se ti ndyja tre zotna prishën qell e tok. Përse me zjat fjalën? Një zot kanë botë. Besosh ndryshe, është një fare gjë e kot. Jo veç e kot, por dhe fort e shëmtut, është e farpune për njerëzit e zgjut, sidomos në këtë shekull plot përparim, është dhe i turpshëm për njerëzit një till besim. Jemi të lumtur pra fort krenalt me të vërtet, pse besojmë një Allah pa shoq e pa tmet, i cili ne tuj mos qen, na qiti ndrit, na dha edhe men që ta adhurojmë natë ditë, mirë po njerëzit udhën e kanë hub shumë herë. Ai prap me mirësitë vet ka çu pejgamber, që ti bin njerëzit në rrugë të vërtet, ti lumturojnë si këtu, ashtu dhe natjet.